Bananasera tote. Bananasera. Mirë keni qenë? Qarë hajnë të gocat e reja mërja, mërë. Qarë e bojë, qërë me gjithë se ikin vitet prapë diqoto ani mesin mërja. Ajne të vëvë, të e vrejni në rëshimin ke mërë në i qike? Heq. O vrejni në i gjërë për jo? Kam su italisht me kom qenë itali! A më pra, dullë dhe Ramadoni! Si se pas ke një murë vështje, ka shkujtë në Corriere della Sora për mu. Albaneze di ferro, shqiptari i hekurt, për zot në mëdhë, shisinodhi. Na pa që ras njoni me Selvien me në dy bileta, një tek me tragat për mbari. Një tonis, pash bari, bari skandal, nuk bota asilak. Qa të bëjtë të mbari, thashun të pi bare, jo me ja... Jo me rjon të ikë Milano më mirë. E në nese, rrugës me tragat kom nejtë qingjë. Ha bërek, pi lal, ja këputa në 2-3 orë gjumë, se mi pat nëjtë nervat në jo Selvia, se me thonë drejtën rafim tavëll. Jo në tavëll dahonjere, se për të mëram bjen hekër e kurosi kaptinës e mu. Po më rafim tavëll që me zara, burg, qyll, mërës mërë të gjitha mërë, mi mori mërës për zotin mërë, qërë e buë që ka për të nodhë në i gjothar, se po të rafi e 50, nodhë i gjo. Se këshumë rafi kur i në njofta të jetëri, 50, një të nodhë bumja e mora për gru. Nese mo, fut në aty, arrim ka i aeroportit qërë që e ajo gjoja, një të fut aty, ku të bojnë atë skanerin që osha, i la Selvia gjitha, i thash, skaner më kom, vetëm një tali kom pa valaj. Ina që ina, hajtë të bëjmë ka i skaner, se që e ka falë, se më të ronë, bo 600.000 lek. I këra një ronë, të më tha mu, pa mi me një ronë, se s'ke fajti, se i pagujën pa e të spitalit, pra në i thukë shruti. Nese mo, futet Selvia aty, ka lo, pip, ja larmi mo, 12 policë mbi kaptin Selvijës, ma shtrin grunë si lobë qore aty. Qare buhet më rjo? Ej, për zot në modh, mo burë legend se e kom një veten, mos më fut buri për grunë, nuk isha qare me bomë rjo. Nuk isha qare me bomë. Unë thosh këto qëndë kur hakan gratë, imaginoj që i bëjmë burave për pajdhashe direkte. Qërë ka bo, më shloni më grunë, te me më rjau, qërë ka bo, nuk disha qërë me bo, më në funë në futë, o bo në trimë, që atë bosha më rjau, një ta kapi policë për kapele, një ta nejtë, unë t'i lejë flokë më dorë më legenë, një të mjëllë vetëm kapele, më dorë kështë e pas qenë qërasë. Qo këtë të rëslik më jau, qërë ka bo mërë gruja time? Në shti e kontrolon njerë kërë fillon skuza sa tomi, thash, si qëmë të vdek me zbarit për ju, qërë ka bo mërë skuza. Në shti Selvia në pas ka pazvu i brez për nervin shiatik, në i kujtun për kamikaze Selvia, që kështë të vu bombë. E në jërë që dula unë që këtë tërës me au, kaloj Selvia, thash po kaloj në vetë, një të qitë prej gjepit gjitha, pare hekri, pare letre, biçakun, qak mokun me benzin që kom, një të qitë e një s'ke din djek me që më kështë e la Selvia me gjithë kostum, me më kështë e djek në bari aty, një të futë aty kur t'ja dhonë, pip, 12 në policë mu me kaptin një të mështëri, që e kom bo, alcativi më thoshin mu, që është ko alcativi me au, më dhonë e mura vesh i thoshin alcativi. Po ku të mësosh italisht me 12 policë mi kaptin me ja. Në kontrolu në ishme rrip në pataloneve, më thanë. He hoqa, qërë të bosha, një të kalu maj patalonët me dorë, pip, prapë jo, qërë këmë bo me jo. Masa në i vrit menin në to, vrit këto, i them, ej, e disë jo punë atalionë, jo manxare bureko, burek me spinaqo. Spinaqo ka hekër, pra ne bo pip, jo. Heq në gjitë mërë. Po jo mërë. Nuk ishte qeni puna spinacit, pra policët aty të mëtë, qërë keni mëra, kur vjen njona i policët, mi futi duret ko stragojt mëra. Selvia gërthiste, o bote që thurme, i që atë duret burit temë. O, mos më kalov shkallagje i thote se këm për qkëly për komë, shop len, nese mo, kaloj pipi prapër, e disjo puna, më thonë mu do të bëjmë i kontrol anal, po boni me qardoni, kur ma shpjegbun mu qërishta, jo. Mut më fusni këto gjona, ju i thesh, pra një ne liberalizum vizet, me na fut gjithë të gjona, jo mërë jau, më këthejni mërë, nuk du me kalu, a mën më kalo një herë, kalova një herë, kur e kuptun, unë kisha hekra ke komët, se kur kom qeni vogël, i kisha me vjedh poluma, dhe kom ra katarat, se kom komët me hekra.
Se të vigjin më që të bëshim, vidhshim në i polom, bishim saltro direkte me gjithë polomin. Ka lova, në lynë me i krem njitë kalurin, ne durët gjithë hekra. Se të ramo ka avlija, ka caraci, që të bëjmë më të vigjin më. E në funi që gëmraku, mraku lyva shpine, e plakës se të vjez, vjerës teme. Duket se më malkoj se si pëlqio në gjyra. Një të ra prej verandën voni plak hekre këto ke beli, pa më duket se ka qeni plak makine me numër shasije, se s'ka mundësi. Më qafë më voni guzhënet, aty më ka dhinë më shumë, pra që të boja? Në shti i komodhë më gjyqë ato italion, konfituar në gjyqin, e në për diskriminim racial të rëns, që ta murin vesh ato, e në i 10.000 euro baba në shti, në tak, opa, opa, boqir. Një, edhe likun, tak, fak, liku letër, hika në shti, o mërzita më duket, haq, shnet. Ua, ua, Ramadani. Po ku jemi u Ramadan? O, e Nida, po si jemi? Mirë, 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 më ka marrë malli për të. Theri qik profil, qare bot, signorina po senjora, se jena ko që si në pa? Signorina, signorina akoma, gjë Ramadan. Akoma, signorina, me të ti, për qare boj burriot, me qare bok shumë e alë. Kemi qënë shumë të zënë me punë. Të zënë, okupato, okupato italisht, okupato. Njekë shumë. Kam një pytje për ty. Po, ma thuj. Se të ky dialogu që po të gjoja këtu, në fakt është monolog, kishe një fjali që thoshe se ishe komplet me hekur e tjere e tjere. Dhe unë gjithë mund kam pytë vetën se pse ky njëri duket ka që fort. Unë e qelikme. Gjaxi Ramadani duket ka që fort sa sta. Qelikme, standiles jom, qelik. Terminator fare jë. Që e pytë me ja, mu unë në kur të vdes do mshesi një për skrap të kapin e i lek, mas ne i do mqenke veni. Ashtu është ashtu, po ne pse duhet ti të gjojmë gjithë të broqë, kula? Orë në qërthe? Pse duhet ti të gjojmë gjithë të broqë, kula? Pa mirëmi nuk folmo, haj shnetë, si ta kishë. Shnetë. Pe që na gjithë, maja. Se prap, javës tjetër këtuje. Shnetë.